Kalıt Facebook'a. Artık yung sesim kimu mik Facebook'u? La i kam vetë atë që i një. Kështë da mos një? E, po të kam përdet të që të shama të rikë. E sa vesi ki për zëtë? Non. Sa? Non. Se s'ki ma shumë? Po që ta i një që ta më duhu në qa shumë? S'ki asë një ma shumë? Po i kam 16, që shpo ki qatë me të? Non të i kam për të kam zëjë. A jetë e frënë, po më ndëj fisi o komik. Nuk o djeli keq, po është banal. Dhe pa ullë në karik në zetë, me fjallë tjera fe për zhitë pra panicën, nuk e kumë të një, hollin e këtia, po të këtia, po të këtia. Ku kështë qatë me buën seks në malë? Hajt, për në malë, ti ku do që ti është ajo është në shumë në atë është me njëri bënë. Ty me emrin drenu është a ma shumë që ka në malë, se në plajë. Po, se sa në plajë, a që është të rakë? Që ka të shpëndu? Ki thonë të konkretisht? E ja ku më shokejt familje. Kujna?